Ju përshëndes të nderuar teleshikues, unë jam Albira Kep, do të jemi së bashku për 7 minutave në vim, jemi një orë së bashku pa tjetër me titujt kryesor të lajmeve, teksa në këto momente do të ndalemi dhe do të flasim për 10 vjetorin e procesit të Berlini dhe samitin që është duke mbajtur në Berlin, sa i takon kësaj çështje dhe këti eveniment. Ndërkohë me mua në studio është bashkuar Zoti Gerun Kamberi, eksperti çështjeve ndërkombëtare. Zoti Kamberi, ju përshëndes, faleminderit që jeni sot në faxnews. Zoti Kamberi, çfarë do të thotë për ju një prani e liderave të Ballkanit Perëndimor në një summit të tipit të tillë, duke patur parasysh që janë hapur edhe zyrtarisht negociatat për të bërë pjesë e familjes së madhe europiane? Do të thoya ndoshta lajmi më interesant ose lajmi që përbën lajm në gjithë të përshkrim që u bë, është fakti që Shqipëria nesër do të fillojë zyrtarisht negociatat me Bashkimin Evropian, duke hapur grup kapitullin e parë, ku bëjmë pjesë 5 kapitull më të rëndësishëm, siç është kapitulli 5 që lidhet me statistikat, kapitulli 18 që lidhet me prokurimet, kapitulli 18 me statistikat, 5 që lidhet me prokurimet publike, kapitulli 23 që lidhet me çështjet e drejtësisë, 24 me sigurinë dhe kapitulli 32 që lidhet me kontrollin financiar. Ndërsa për sa i përket samitit të sotëm në Berlin, ai është një samit do të thoja që vjen në kuadër të përvjetorit të 10 të fillimit të procesit të Berlinit me një lloj simbolike ku janë të pranishëm të gjithë liderët e Ballkanit Perëndimor në drejtimin e kancelarit Scholz. Do duhet kemi parasysh që ky proces, edhe nga emri që përmban, nisi me iniciativën e kancelares Angela Merkel në 28 gusht të vitit 2014 dhe për gati 10 vjet është shoqëruar me një seri samitesh të ndryshme në vende që janë pjesë e procesit Berlinit, ku në këtë proces bëjnë pjesë dhe janë përfshirë një grup prej vendeve antare të Bashkimit Evropian dhe të gjitha vendet antare të Ballkanit, vendet e Ballkanit Perëndimor, një pjesë prej cilave kanë statusin e vendit kandidat, një pjesë kanë filluar negociatat për antarësim dhe një pjesë janë në pritje, siç e përmenda pak më parë. Samiti i sotëm do të thoja kurorzon një ecuri 10 vjeçare të këtij procesi, i cili është shoqëruar kryesisht me dy elementë kryesorë, me nënshkrimin e një sër marrëveshjes që kanë pasur për qëllim të krijojnë një treg të përbashkët rajonal sipas modelit të Bashkimit Evropian në mënyrë që ta bëjnë Ballkanin Perëndimor të mësohet, pra një lloj palestre do të thoja për të luajtur siç luan Bashkimi Evropian, por një lloj nxemje nëse të përdorim një figuracion sportiv, duke qenë se edhe sot kemi një ndeshje të kombëtares tonë. Dhe nga ana tjetër, është ajo që quhet agenda e ndërlidhshmërisë, apo agenda konektivitetit, e cila është një instrument financiar i miratuar në samitin e Triestes, në rrjedhën e samiteve të procesit të Berlinit, ku Bashkimi Evropian i ofroi një paket financiare vendeve antare të Bashkimit Evropian, kundrejt projekteve që realizohen nga instrumenti financiar për Ballkanin Perëndimor në energji, transport dhe infrastrukturat të tjera digitale, pra ajo që quhet agenda e ndërlidhshmërisë apo e konektivitetit. Pavarësisht e curisë e projekteve, disa kanë ecur mirë, disa pak më nga dalë, kjo të kanë qenë dy rezultatet kryesore të procesit Berlinit. Dohet theksoj një element, një fakt historik, për që përmban një domethënie të veçantë. Iniciativa për nisjen e procesit Berlinit si proces, sepse Ballkani ka pasur disa procese, e kanë shoqëruar procesi i Zagrebit, procesi i Selanikut, në këtë rast edhe procesi i Berlinit, pra gjithmonë ka pasur procese që donin ta mbanin Ballkanin afër dhe të mos i ftojë entuziazmi për të anëtarësuar në Bashkimin Evropian. Nisin momentin kur kryekomisioneri Juncker, në atë kohë sapo kishte marr mandatin si kryekomisioner, mban një fjalim në korrik të vitit 2014 në para Parlamentit Evropian, ku deklaron që për 5 vjetet e arshme nuk do kishte zgjerim pra antarësim në Bashkimin Evropian. Kjo u morë nga një pjesë e vendeve të Ballkanit Perëndimor që sapo kishin filluar negociatat, Malizi dhe Serbia, si një lloj ftoje e dëshirës të Bashkimit Evropian për ta pasur të përfshirë Ballkanin Perëndimor në Unionin Evropian. Dhe kancelarja Merkel e ndjeu këtë lloj reagimi dhe menjëherë, një muaj më pas, shpalli iniciativën e procesit të Berlinit, që ishte një iniciativë, kuptohet, në lokomotivën e Gjermanisë që është aktori dhe shteti kryesor gjitha pikpamjet brenda Bashkimit Evropian, nga pesha financiare,
ekonomike dhe politike për të mbajtur sa më afër këtij procesi dhe thash për të mos patur atë që quhet lodhja nga mos zgjerimi. Pra në qoftë se Bashkimi Evropian kishte një lodhje nga zgjerimi, vetë kancelarja Merkel siç duket ndjeu që në Ballkanin Perëndimor mund të krijohesh një lodhje nga mos zgjerimi, çfarë mund të shtynte vende të caktuar Ballkanit Perëndimor të kërkonin aleanca të tjera jashtë Bashkimit Evropian. Natyrisht për 10 vjet analist, studius, ku gjykojnë procesin e Berlinit, kanë përshtypje të ndryshme, konkluzione ndryshme dhe pritshmëri të ndryshme. Zoti Gamberi, në këndvështrimin tuaj, në bazë të eksperiencës tuaj, me të gjitha proceset të cilat kanë ndodhur, por qoftë edhe me integrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian, sa afër është Shqipëria në këto momente që ne flasim, pa u ndalur dhe pa u fokusuar tek problematikat që mund të gjenden tek grup kapitujt? Shqipëria sapo e ka filluar lotoja nesër, fillon zyrtarisht hapjen e negociatave, sepse deri tani ka qenë një proces paraprak që paraprin hapjen zyrtare ose teknike të negociatave. Po flas nga ata që na dëgjojnë nga televizori dhe që janë njohës procesit dhe dinë që teknikisht nesër konsiderohet hapja zyrtare e negociatave me Bashkimin Evropian, kur ti ulesh përballë Komisionit Evropian dhe fillon negocion grup kapitujt dhe kapitull për kapitull nisë situash procesin e përpullshmëris, pra e curisë, se si do tjetë Shqipëria. Shqipëria naturisht i ka filluar marrëdhënie me Bashkimin Evropian që në vitin 92, pra që në marrëveshja parë e bashkëpunimit Shqipërisë me Bashkimin Evropian, është marrëveshja traktatisë dhe bashkëpunimit që në 92, që shënon, situash, fillimin zyrtar të marrëdhënieve të Shqipërisë, dhe pastaj në 32 vjetë, kanë ndjekur një rrugëtim të gjatë, të vështirë në momente të caktuara, të ndërlikuar, pse jo, sepse është një proces teknik, dhe tani urojmë dhe shpresojmë që kapacitetet që ka arritur të krijojë dhe përvoja që ka arritur të krijojë t'ia lehtësojë dhe t'ia shkurtojë këtë rrugë, sa më pak. Pritshmëria e qytetarëve është që ky proces të mbyllet në një kohë sa më të shkurtër, nëse kemi parasysh kozjatën mesatare të negociatave me vendet e Evropës qendrore lindore, ajo ka qenë mesatarisht 5 deri në 7 vjet, përfshirë dhe procesin e ratifikimit të traktatit të antarësimit, por në qofë se do të rikëthemi procesit të negociatave që filloi Malizi dhe Serbia para Shqipëris, situata nuk duke dhe aqë optimiste nga pikpamja Kozjatës, sepse Malizi i ka filluar në 2012 dhe po bën 12 vjetë që negocion, ndërsa Serbia ka hyrë në vitin e sajtë të 10 në 2014. Dhe gjithmonë, si që keni dëgjuar, ka pas deklarata dhe të kryeministri që ka folur për një datë, si që ka qenë 2030, që është një objektiv politik, përsa ko, Bashkimi Evropian nuk përmënd data, dhe besoj që nuk do të përmënd data, sepse aje ka konsideruar këtë proces, një proces në bas të meritës. Pra në varësit e curisë, është do vëndi kandidat që hynë në bisedimet për antarësim, dhe përmbushjes së kritereve dhe standardeve që ka Bashkimi Evropian, vetëm atëherë mund të konsiderohet i përmbyllur këtë proces dhe mund të hyjmë në fazën e procesit ratifikimit traktatit të antarësimit. Pastaj, çështja është sa të plotësuar jemi ne, sa i kemi plotësuar kriteret deri në këto momente për të futur pak tek jo se çfarë përmbajnë grup kapitujt, lufta kundër korrupsionit edhe çështjet e tjera. Unë do të thoja që neve nuk nisemi nga viti zero në pikpamjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Shqipëria nuk po marr që nga 92 që nuk e përmenda pak më parë. Ka kaluar disa procese, ne kemi pas një proces të liberalizimit të vizave, të cilat arritën të përmbushin disa standarde në fushën e sigurisë kufive, në fushën e sigurisë të dokumentave të identitetit, që janë element shumë të rëndësishëm që do jenë pjesë, ka pasur strategji për gjatë gjithë këtyre viteve Shqipëria në luftën kundër krimit organizuar, korrupsionit, reforma në drejtësi që tashmë është bërë më e klikueshme ndoshta edhe sesa Coca-Cola në internet, kalon rezultate. E saj, kështu që e këpik pamje, unë gjykoj që Shqipëria nuk niset nga vitit zero, pra po ka bërë disa hapa praprak dhe besoj që do t'i ndjek ato në vimësi. Naturisht do të varet nga gjykimi që do kenë ekspertët e Komisionit Evropian. Kush mund të jetë ngërç në këtë proces, Zoti Gamberi? Mund ketë, se po keni patur vazhdimisht ngërç, të shkaktuar po marrë grup kapitullin e parë, por nuk fatmirësisht, si që përmenda pak më parë, Shqipëria shpëtoi nga një ngërç nga një vendantar, pra gjithë i ruheshin vetos greke, Greqia nuk e përdori sërish veton, ndërkohë që Bullgaria e përdori me Maqedoninë. Pra ne shpëtuam nga ky ngërç paktën në këtë moment, por gjatë procesit negociator mund shfaqen në momente të caktuara
kërkesa nga vende antare, sepse roli dhe pesha e vendeve antare mbi procesin e negociatave është rritur shumë, që nga metodologjia e re që miratuar në 5 shkurt 2020-s me kërkesë të presidentit të Macron, sapo kishin përfunduar zgjedhjet për Parlamentin Evropian dhe rritja e partive populiste e trëmbi deri diku si thosh elitën politike europiane dhe vetë presidentin Macron dhe kërkoi një ndryshim të metodologjisë të zgjerimit me vendet e tjera antare për të rritur peshën dhe rolin e vendeve antare në këtë proces. Kështu që nuk përjashtohet që gjatë negociatave për grup kapitujt, për elementë caktuar që luftës kundër korrupsionit, shtetit së drejtës, zbatimit të drejtave të njerëzit, të minoriteteve, etj. Etj. Vendet e caktuara mund ngrenë pretendim dhe ky pretendim unuroj që jo, po mund shkojë deri që në pezullim të procesit negociator derisa të përmbushen kritere të caktuar. Dhe kjo nuk është vetëm për shtetet anëtare, por edhe Komisioni Evropian, në qoftë se vëren që Shqipëria përgjatë këtij procesi negociator bën hapa prapa, ajo lind të gjithë të drejtën mbas metodologjisë të zgjerimit dhe mënyrës se si zhvillohet negociatat me një vend kandidat, ti pezulloj ato derisa Shqipëria supozojmë të rikthehet në normalitet. Duhet të ndalem pak në këto momente, zoti Kamberi, tek kryeministri i vendit ton, Edi Rama, pavarësisht se ky fundit her pas here ka bërë kritika kundrejt bashkimit evropian për shkak të vonesave dhe ngërçeve të ndryshme të shkaktuara, aq shumë edhe do që të jetë pjesë e bashkimit evropian. Mendon se është një qëllim kryesor i karrierës politike të kryeministrit tonë që të jetë dhe ta çojë Shqipërinë bashkimin evropian? Po nuk besoj që do jetë objektiv vetëm i zotit Rama, që është në rolin e politikani si të shqetë gjatë në Shqipëri, që ka një aktivitet të gjatë politik. Mirë, duke patur parasysh edhe Shqipërinë 30 të zotit Rama. Pikërisht, natyrisht vizioni politik i kryeministrit e synon një antarësim brenda vitit 2030, por është një objektiv politik i mirëpritur, sepse kjo mund të nxjisë qeverinë për të hedhur hapa më shpejt në procesin e integrimit. Por nga ana tjetër, siç e përmenda pak më parë, kjo do varet shumë nga ecuria e reformave dhe edhe nga klima e brendshme që do të jetë në Shqipëri. Ne s'dua të harrojmë që Shqipëria shumë shpejt hyn në një vit elektoral dhe zgjedhjet kanë treguar dhe atmosfera politike në momentin që ne po flasim është një atmosferë e mbi ngarkuar, do të thoja, me tension politik, që unë uroj që ky tension politik të mos shkarkohet edhe të prodhoj situata të cilat mund të ndikojnë edhe tek vetë procesi i negociatave. Ne dimë që kriteri politik është një nga kriteret mbi të cilën Shqipëria do të jetë përballë Komisionin Evropian, duke filluar që me standardin e zgjedhjeve të lira e të ndershme, pra Shqipëria do të ketë provën e parë që vitin tjetër, pra do jetë shumë shpejt përballë një prove dhe të gjitha këto elementë që unë përmenda pak më parë mbajnë shënim nga Komisioni Evropian mbi standardet që plotëson një vend i cili synon bëhet vend antar i Bashkimit Evropian. Ndërkohë, zoti Kamberi, dua të ndalem pak edhe tek deklaratat e kancelarit Scholz. E kemi lënë Ballkanin Perëndimor të presë të përgjatë, e kemi lënë pas dore, ka theksuar Scholz, ndërkohë ky fundit është ndalur edhe tek marrëdhënia ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe është zotuar se do të punoj personalisht me të dy vendet. Ndalemi fillimisht tek ajo ngërçi dhe vonesa e antarësimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Kam përshtypjen që për gjithë liderët e Ballkanit Perëndimor mund të kenë ndier pak të lehtësuar, sepse jo dhe diku edhe të gëzuar që kancelari gjerman CFI përkundrejt Ballkanit Perëndimor, sepse një pjesë e liderëve të Ballkanit Perëndimor, duke përfshirë siç përmendët ju dhe zotin Rama apo dhe liderët të tjerë, janë shprehur që Bashkimi Evropian shpesh kujtohet për Ballkanin Perëndimor kur i vjen një rrezik të kdera, siç ishte rasti i konfliktit Rusi-Ukrainë, ata nuk duan ta shohin kështu marrëdhënien e tyre me Bashkimin Evropian, por duan ta shohin si një dëshirë të tyre për të antarësuar, por edhe një dëshirë do të jetë e dy anshme, nuk ka kuptim që të bësh pjesë e një institucioni kur dëshira mungon nga ana tjetër. Kështu që kjo pikpamje, kjo deklaratë e kancelarit Scholz, për te kortezisë diplomatike dhe politike, sepse ka pasur aty gjithë liderët e Ballkanit Perëndimor, mos harrojmë që tashmë në procesin e antarësimit do shfutur dhe Ukraina dhe Moldavia, pra Bashkimi Evropian po zgjerohet në krahun lindor, sa jo vetëm në krahun juglindor, do të thoja që është një reflektim, por reflektimi më i madh do shikohet gjatë procesit se si do të shkojnë negociatat dhe
se si vendet e caktuara do ta përdorin apo jo fuqinë e tyre që kanë brenda procesit negociator, siç e përmenda edhe pak më parë. Ndërkohë, situata është e tensionuar, vjonti edhe tensionuar ndërmjet Serbisë dhe Kosovës. Scholz thotë që do të merrem vetë personalisht me procesin e dialogu ndërmjet këtyre vendeve. Si do të vjoj? Duhet të kemi parasysh që Serbia do ketë një kapitull veçantë, që është kapitulli 35, i cili përmban marrëdhëniet e saj me jashtë, ku një nga pikat kryesore është njëja e Kosovës. Ju e dini që në Serbi ka një retorik të ndezur politike, madje edhe vetë presidenti Vučić ka deklaruar që neve nuk do pranonim që Bashkimi Evropian na vinë të kush njëja e Kosovës para se të ndarsoheshim. Ashtu siç ka vende antarët Bashkimit Evropian që nuk janë dakord që Serbisë që Serbisë t'i vjet ky kusht, ashtu siç ka dhe vende tjera me peshë që thonë që Serbia nuk mund të hyjë në Bashkimin Evropian nëse nuk njeh Kosovën. Dhe kjo ka një logjik. Bashkimi Evropian nuk dëshiron dhe besoj as nuk do të pranonte që të mbarte brenda vetes konflikte, të cilat mund të krijonin përshtjellim brenda vetë institucionit. Duhet kemi parasysh që Bashkimi Evropian do të shkojë në një antarësim të mundshëm, nga 27 do të bëhet më shumë se 30 vende. Dhe në qoftë se brenda këtyre vendeve të reja që futen përfshihen vende me problematika mes tyre, kjo do të krijonte një situatë krejtësisht pakëndshme, mos harrojmë që vetë Bashkimi Evropian përballet jo me pak sfida, dhe ata nuk donin të sillnin probleme të tjera brenda Unionit. Aq më tepër nga dy vende të një rajoni që ata e konsiderojnë jo të madh, edhe e konsiderojnë të tekaluar faktin që dy vende që janë fqinë tashmë njëri me tjetrin, të kenë probleme të tilla. Dhe këto varet, siç e përmenda pak më parë, nga mënyra se si do t'i shohin ato këto marrëdhënie, dhe është gjë shumë e mirë që kancelari Scholz, dhe urojmë që ai të jetë ende kancelar, sepse vitin tjetër Gjermania ka zgjedhjet. Dhe ai të jetë zgjedhje të rëndësishme na presin përpara zoti Kamberi dhe ai të jetë sërish kancelar dhe pavarësisht se kjo nuk lidhet shumë edhe me fatin e zotit Scholz, sepse është një objektiv e qeverisë gjermane, po shpesh edhe roli i individit është parsor për të shtyrë disa procese më përpara, më shpejt ose më ngadalë. Ndërkohë, ku qëndron Shqipëria tjetër e rajonit, pra Kosova në këtë proces? Kosova ka aplikuar për të marrë statusin e vendit kandidat, po ndjek të gjithë proceset edhe iniciativat rajonale ku është pjesë, natyrisht situata në Kosovë, dhe ajo është një prak një viti elektoral, vitin tjetër Kosova ka zgjedhje, pra ata asaj duhet të përballet me një proces elektoral të rëndësishëm, kush ka parasysh edhe mënyrën se si ka qeverisur zoti Kurti me një pjesë të opinionit publik që ka parë me një lloj qeverisje do të thojë asimetrike përkundrejt atyre që kanë qeverisur më parë, po nga ana tjetër ka pasur mjaft që e kanë përkrahur dhe madje në tërsi opinioni publik dhe sondazhet e kanë pëlqyer të qasje të zotit Kurti për të rivendosur autoritetin në veri të Kosovës, për të qenë jo gjithmonë zoti po, por ka qenë në momentet caktuar dhe zoti jo. E qërë, ndërkohë shpresa është e madhe, kam përshtypjen zoti Gamberi, do tjetë një arritje të pre madhe për Shqipërinë, në qofë se e curia do tjetë realisht e mirë? Në këto moment, neve në ngellet vetëm të urojmë dhe shpresojmë. Pastaj, në vartësitë e curisë e negociatave, shpecisë të tyre, atë e do kemi kohë dhe të festojmë. Absolutisht. Ndërkohë, çfarë ndodhë nesër, zoti Gamberi? Nesër do të ketë një proces, do të jenë përballë dy palë, është konferenca ndërqeveritare me palët që janë përfshirë në nivelet të larta, ku do të deklarohet zyrtarisht hapja e grup kapitullit të parë, që tash përbohet nga 5 kapitull, në basë metodologjisë re që u miratua 4 vjetë më përpara, dhe pastaj do vazhdohet me grupet në institucionalit punës që do negociojnë kapitull të veçantë, sepse se cili kapitull ka disa institucione brenda, dhe do shikohet. Kush është kapitulli më me rëndësi për Shqipërinë në këto momente? Është grup kapitulli i parë? Po, pa tjetër, sepse ai ka dhe një emërtim, quhet themeloret, pra ose kapitulli themelor, dhe hapet i parë dhe mbyllet i fundit, që do të thotë, dhe 4-5 grup kapitullit e tjerë që kanë bëjnë me tregun e bronqën, kokurushmërin, zhvillimin rural, pjesën e agendës gjelbër dhe marrëdhëniet me jashtë, që janë 5 kapitull të tjerë që kanë grup kapitull dhe kanë kapitull brenda, dhe ata janë shumë të ndërlidhur me të parin. Pra, po ma jap një shembull, ti nuk mund të përfitosh nga fondet e zhvillimit rajonal,
që cilë janë të shumta për zhvilluar Shqipërinë, në qofse nuk ke përcaktuar qartë standardet e prokurimit publik me transparencë dhe me garë të hapur që janë kapitulli 5, ose në qofse nuk ke statistika të besueshme përse përket elementëve treguzve zhvillimit rajonal që përbohen te kapitulli 18 që janë statistikat. Apo nuk mund të përfitosh pra bizneset e Bashkimit Evropian të vinë të bëjnë biznes në Shqipëri, në qoftë se nuk ke një sistem gjyqësor të besueshëm, që për shkak një konflikti që mund të lindë një biznesi të Bashkimit Evropian në kuadrin të së drejtës të vendosjes, që është kapitulli 2 në Shqipëri, pra një biznes, qoftë hyn në konflikt me një autoritetet apo me dikë tjetër, shkoj ta zgjidhni në gjykatë në mënyrë të paanshme dhe në kohë reale. Dhe të gjithë kjo element, sepse shpesh njerëz dhe mund pyesin pse ngulen këtu, duhet kemi parasysh Shqipëria apo bëhet gati të bëhet pjesë e një tregu e një unionit përbashkët, që do thotë një francez, një italian, një austriak, një gjerman, në qoftë se do vinë në Shqipëri të bëjë biznes, të shkollohet, të jetojë, apo çdo gjë tjetër, ai duhet ta ndjejë vetëm pjesë e një tregu me standarde ashtu siç janë në vendet e tjera. Dhe kjo merr kohë dhe prandaj për të bërë pjesë e këtij komuniteti që do thotë të hapen dyert, pra se do të jetë reciproke, ashtu siç ata do vinë, do të shkojmë dhe ne me të drejta të tjera, kemi disa të drejta tashmë siç është e drejta e lëvizjes, pse jo dhe e drejta për punë, por janë në kushte të tjera, në kushte një vendi kandidat, në kohë që do të jetë vendatar, do kesh të drejta të tjera, por dhe detyra të tjera. Absolutisht, është e breqërt. Zuri Gamberi, unë të falenderoj shumë që ishe sot në Fax News dhe të falenderoj shumë njëgosisht për këtë analist të detajuar se i dakon kapitujve dhe sfidave që presin Shqiprin në këtë proces. Falenderoj juve për ftesë. Mirë të ndërruar të lishkues, kemi qëndruar deri në këtë momente me Zotin Gerun Kamberi, eksperti çështjeve ndërkombëtare, teksa ne do të ndalemi për pak minuta publicitatë.